Deri tani ne kemi kryer identifikimin e rasteve nëpërmjet testit të PCR-it. Dhe testi i PCR-it është një test i cili identifikon acidin nukleik. Pra është një testim molekular. Testi i shpejt edhe ai është një test identifikues, diagnostikues, por në vend të acidit nukleik ai identifikon antigenin. Prandaj thon testi i shpejt i antigenit. Sepse mund ketë edhe testet të tjera të shpejta, po që nuk janë testet antigeni. Prandaj është shumë e rëndësishme. Pra kjo është e rëndësishme. Pra ky test përdoret për qëllime diagnostikuese, pra të identifikosh personin. Dhe në bazë të prevalencës së sëmundjes në grupin e popullatës ku do të kryhet testimi. Ajo çka është e rëndësishme për të ditur është se ky test duhet të kryhet atëherë kur kemi një ngarkesë virale të lartë. Pra, brenda 5 ditëve të para të sëmundjes, ai është shumë e rëndësishme kjo gjë që dihet. Pra, nëse jemi brenda 5 ditëve të para të sëmundjes, garantohet ky test. Nëse do të kemi një person i cili do të duhet të testohet për tej 5 ditë të para të sëmundjes, atëherë do të ofrohet testimi me PCR. Pra këto janë elementë të cilat janë përshkruar në udhëzimin teknik. Ajo çka është e rëndësishme është që testi është shumë specifik. Pra ka një specificitet afër gati 100%. Gjë e cila e barazon atë me PCR-in, dhe që nuk ka nevojë për përsëritje të tij. Pra, në qoftë se ky test është pozitiv, ai është me të vërtetë pozitiv dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme sepse na jep rezultate në kohë reale, në kohë shumë të shpejtë. Testi përgjigjet merren brenda 30 minutave dhe kjo është një lehtësi shumë e madhe për t'i dhënë përgjigjen personit, për t'u ofruar shërbimin diagnostik dhe kurativ, por nga ana tjetër dhe për të lehtësuar hetimin epidemiologjik në kohë reale. Pra, është ky test i cili do na lejojë që të përmirësojmë disa elementë të punës tonë, sidomos në teren. Këto janë disa një përmbledhje në lidhje me testin. Përveç kësaj, po kryen trajnime në lidhje me testin, natyrisht edhe sigurimi i cilësisë së testit. Është një test i cili është i njoftur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe i aprovuar nga Agjencia e Kontrollit të Barnave dhe Ushqimeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, FDA. Pra është një test i cili plotëson të gjitha cilësitë e veta. Dhe nga ana tjetër, trajnimi adekuat i stafit do të bëjë që të kemi një test i cili do të aplikohet ashtu siç duhet në terren. Dhe ju do të shikoni edhe demonstrimin që do ta bëj doktor Recepi. Këto janë pak a shumë në lidhje me testimin.